Një shpërthim i madh është regjistruar në një linjë kurudhore që lidh Varshavën me Ljublinin dhe që shfrytëzohet për të transportuar mallra ushtarake dhe ndihmë për Ukrainën. Lajmin e kanë konfirmuar autoritetet polake sipas CNN. Dëmtimi pranë Mikas rreth 100 kilometra në juglindje të Varshavës u zbuluar rreth orës 7:30 me orën lokale të dielën ka një makinist treni që u detyrua të bënte një ndalesë emergjente. Menjëherë më pas ka reaguar kryeministri polak Donald Tusk, i cili e cilësoi ngjarjen një akt sabotimi të papar. Tusk ka shkruar në një postim në X se sulmi shënjestroi drejt për drejt sigurinë e shtetit polak dhe e civilëve të tij. Në një konferencë për shtyp të hënën pasdite, ministri i brendshëm i Polonisë Marcin Kierynski tha se gjatë fundjavës ndodhën 2 incidente, një akt i konfirmuar sabotimi dhe një që u konsiderua gati si sabotim. Deri më tani nuk është bërë asnjë arrestim në lidhje me incidentet. Lidhur me këtë ngjarje të rëndë, presidentja e Komisionit të BE, Ursula von der Leyen, tha se kërcënimet ndaj sigurisë së Evropës janë reale dhe në rritje. Kryeministri i Estonisë Kristen Michal ashtu dënoi ashpër dëmtimin e shinave të trenit, duke shkruar në X se vendi i saj qëndron në krah të Polonisë. Ministri i jashtëm i Ukrainës Andrei Sybiha u solidarizua me Poloninë duke ofruar mbështetje nëse do të ishte e nevojshme dhe duke sugjeruar se Rusia mund të ketë luajtur një rol në incident. Tusk u zotua se vendi i tij do t'i kapë autorët e krimit, kushdo që t'jenë ata, pa thënë se kush dyshonte se ishte përgjegjës për dëmin. Shpërthimi, i cili nuk shkaktoi asnjë të lënduar sipas Tusk, është i fundit në një varg incidentesh në Europë që kanë lënë kontinentin në gatishmëri të lartë. Disa vende europiane kanë raportuar ndërhyrje në hapësirën e tyre ajrore në muajt e fundit. Shumica e tyre fajsojnë Rusinë. Kremlini ka mohuar përfshirjen. Para disa ditësh Komisioni Evropian gratoi rregulla më të rrepta për lëshimin e vizave për shtetasit rus, duke përmendur rreziqet e sigurisë që lidhen me luftën e Rusisë në Ukrainë si arsye për këtë. Një punim kërkimor nga Instituti Ndërkombëtar për Studime Strategjike IISS sugjeroi që Rusia po kryen një fushat sabotimi, vandalizmi, spionazhi dhe veprimesh të fshehta për të destabilizuar qeveritë europiane. Në një intervistë me portalin polak Polsat News të dielën, zëvendës ministri i brendshëm i Polonisë Maciej Duzik tha se vendi i tij është përballur me akte të ndryshme sabotimi për një farë kohe. Vitin e kaluar një zjarr i madh shkatroi një qendër tregtare në Varshavë. Autoritetet polake njoftuan në maj se ky ishte rezultati i zjarrvënies së urdhëruar nga shërbimet e inteligjencës ruse, megjithëse Rusia më parë kishte mohuar akuzat për orkestrimin e operacioneve të zjarrvënies dhe sabotimit në të gjithë Europën. Mësohet se Komiteti i Sigurisë Kombëtare të Polonisë mbaj një takim këtë të martë me komandant ushtarak, krerët e shërbimeve dhe përfaqësuesin e presidentit të pranishëm.